Deklarata e Vangel Dules në studion e Ilva Nau në lidhje me ndërhyrjen turke të një admirali tashmë në pension, i cili ka thënë se ka dërguar një raport sekret qeverisë shqiptare për të kërkuar anullimin e marrëveshjes për detin midis Shqipërisë dhe Greqisë, ka rindezur një debat të pashuar ndonjëherë dhe ndoshta të shtyrë në kohë. Leoni të jap disa të dhëna kronologjike se çfarë ka ndodhur me marrëveshjen e firmosur në 27 prill të vitit 2009 mes Shqipërisë dhe Greqisë, e quajtur për delimitimin e zonave të tyre përkatëse të shelfit kontinental dhe zonave të tjera detare që u përkasin në bazë të së drejtës ndërkombëtare. Kjo marrëveshje u rrëzua nga gjykata kushtetuese një vit më vonë, në 15 prill të 2010-s. 4 ishin argumentet e përdorur nga gjykata kushtetuese që sipas saj nuk ishin në pajtim me Kushtetutën e Republikës së Shqipërisë. Së pari, mos pajisja e delegacionit shqiptar me plot fuqi të rregull nga presidenti i Republikës për zhvillimin e negociatave dhe lidhjen e marrëveshjes. Së dyti, mangësitë serioze në përmbajtjen e marrëveshjes. Së treti, mos zbatimin e parimeve bazë të së drejtës ndërkombëtare për ndarjen e hapësirave detare mes dy vendeve me qëllim arritjen e një rezultati të drejtë dhe të ndershëm. Dhe së katërti, mos marrjen parasysh të ishujve si rrethana të veçanta në delimitimin e hapësirave detare. Në lidhje me arsyeën e parë, gjykata vlerësoi se Kushtetuta në nenin 92 të saj i jep presidentit të drejtën të lidhë marrëveshje ndërkombëtare në emër të Shqipërisë dhe presidenti këtë shfrytëzon duke dhënë autorizimin ministrit të jashtëm dhe grupit negociator që të çojnë përpara negociatën. Marrëveshja e vitit 2009 e kishte shmangur presidentin nga kjo e drejtë. Arsyeja e dytë ka të bëjë me mangësitë serioze në përmbajtjen e saj. Kjo ka të bëjë më së shumti me titullin e marrëveshjes, sepse në titull thuhet vetëm që po delimitohet në zonat përkatëse, shelfi kontinental dhe zonat e tjera detare, por siç argumentoi gjykata, pala shqiptare duhet të specifikonte me detaje se çfarë do të negocionte, duke mos e lënë evazive, por dojë më specifike. Sipas kësaj marrëveshje, një marrëveshje e tillë mund të sillte humbje të sipërfaqes së detit nga ana e Shqipërisë. Në lidhje me arsyeën e tretë, gjykata kushtetuese e vlerësoi si të pasaktë dhe dizavantazhuese për Shqipërinë përdorimin e ndarjes me parimin e vijës së mesit të sipërfaqeve detare. Ky parim nuk merr parasysh synimin për ndarjen sa më drejtë dhe të ndershme midis palëve. Dhe kjo, sipas gjykatës, do të ndodhte nëse do të merrte parasysh ndarjen e detit territorial nëpërmjet brigjeve ballë për ballë, gjatësinë e bregut, formën e të tjerë. Ky parim përcaktohet edhe nga konventa ndërkombëtare si parimi i ekites, si ndarjes së ndershme të sipërfaqes detare. Parimi i vijës së mesit, duke mos marrë parasysh natyrën e ishujve dhe masave shkëmbore, do të sillte humbje të detit për Shqipërinë. Dhe arsyeja e katërt që ka të bëjë me disa ishuj që janë shumë të vegjël dhe të pabanueshëm dhe pa jetë ekonomike. Në marrëveshjen e vitit 2009, ishulli i Othonojit, Lazaretos, Erikuza dhe shkëmbi Barketa, që janë shkëmbinj ujor, u është dhënë e njëjta peshë si toka kontinentale e Shqipërisë dhe ndarja e vijës së mesit është përcaktuar nga këto ishull. Kjo do të bënte që kufiri i detit të vinte shumë pranë brigjeve shqiptare. Prandaj gjykata i është referuar zgjidhjeve të tjera ku këtyre ishujve i është dhënë peshë e pjesshme ose nuk i është dhënë peshë fare. Si pasojë, marrëveshja u quajt në kundërshtim me nenet 3, 4, 7 dhe 92 të Kushtetutës. Me ardhjen e qeverisë socialiste me në krye Edi Ramën, bisedimet për delimitimin nisën sërish. Këtë herë u rregullua titulli i marrëveshjes dhe u mor plot fuqia e presidentit, por bisedimet nuk patën asnjë fund. Në media, ish-ministri i jashtëm grek Nikos Kocias tha se Shqipëria kishte pranuar se Greqia do të shpallte 12 milje det territorial, por kjo shpallje mund të ndodhte vetëm në 10 zona nga 150 zona kufitare mes dy vendeve. Kjo deklarate ish diplomatit grek alarmoi Turqinë, sepse nëse kjo do të përdojë rej edhe në delimitimin e hapësirës detare midis Turqisë dhe mes Greqisë, kufiri do të shkonte gati në bregdetin turk. Që atëherë, marrëveshja midis Shqipërisë dhe Greqisë nuk ka ecur përpara, ka ngecur sërish.